Po me rrejt vete në shkullaj, po. E guptoj. Rudina? Mu më pëlqeu shumë, në fakt, çfarë tha profesor Ceka. Profesori e ka ndarë mendjen, do marr gjithmonë 10 në fund të vitit. Po, pra, po, është shumë bukur. Në fund të emisionit dhe unë do i them vetes, do marrësh 10. Okej. Po, më... Kjo është, unë i ka marrë familje në punë në një farë mënyre, se unë i vëtë gjithë të punë. Okej. Okay. Jo, paka shumë dritani punon me mua dhe ne jemi bashkë edhe vajzda. Ma dikë patëm një moment të vështirë me YouTube-in ku na akeruan, unë e humba ato ruan, i mshoj gjithashtu, nësa vajza, pa kush e kishtë akeruar dhe u futë në YouTube dhe tha, është duke ndodhur në shumë vënde, janë kriptomonedat. Sepse ajo e kupton më kolaj se ne, teknologjinë dhe këtë gjuhën e sotshme. Po e ke marrë në punë sepse e ke frikë këtë mungesën, përkushtimin të ndëmanë në punë dhe mungesën në familje dhe ke gjetur një lloj balance. Ekuilibrat janë të vështirë, edhe pse erë në fundit, nuk e di, Darja Binjardi më tha, ju punoni bashkë me burrin shumë e vështirë, tha, gabim. Njerëzit e mendojnë në mënyrën e tyre, nuk ka këshilla, nuk ka ashtu ka ndodhur. Ne punojmë bashkë, kjo e ndihmon punën tonë. Jemi bashkë, të më thamë. Edhe, ajo që unë mendoj për këtë vit është si ta shtojmë pak më shumë punën, gjë që... Ti jete grupi i Altinit. Si ta ndryshoj pak tregun ta zgjeroj, si të mund të bëj disa tema tjera që duen, sa pak kam bërë për gjuhën shqipe, edhe pse emisioni im quhet shqipe, etj, etj, po projekte që e di ku dua të shkoj, po thjesht duhet kjo, duhet dhe ajo, duhet edhe kjo. Projekte, shumë projekte punë.